Manipulimi i materialeve online kontribuoi për rënien e vazhdueshme prej 7 vitesh tashmë të lirisë në internet, thuhet në raportin e Freedom House për vitin 2017. Për të tretin vit radhazi Kina është abuzuesja më e madhe e lirisë së internetit. Lirin më të madhe në internet e shijojnë shtetësit e Islandës dhe Estonisë. Një ndër vendet që ka një rënie të theksuar të lirisë në internet është Turqia, pas grushtit të dështuar të shtetit të vitit 2016 ndaj presidentit Recep Tayyip Erdogan. Përdorimi i internetit në Turqi është rreptësisht i censuruar. And we've seen in the past few years how fashion internet që refuzuan të zbatojnë urdhrat e gjykatave turke për heqjet materialeve të caktuara u bllokuan. Raporti thot gjithashtu se manipulimi dhe taktikat e dezinformimit luajnë një rol të rëndësishëm në proceset zgjedhore të 18 vendeve gjatë vitit kaluar. Në Shtetet e Bashkuara, përhapja e lajmeve të rreme arriti kulmin në pragun e zgjedhjeve të 2016 dhe vazhdojnë të përbojnë sqetësim. Unfortunately, this kjo period theksoi perceptimin se interneti mund të dëmtojë demokracitin, ashtu siç edhe mund të destabilizojë diktaturat. Freedom House bon thirie për të mbështetur gazetarët e pavarur që do të ndihmojnë në hetimin e përdorimit të mediave sociale për të ndalur denoncimin legjitim. Really Kemë parë përpjekje shumë të mira si në Shtetet e Bashkuara për të identifikuar kush gjendet pas fushatave të dezinformimit për ndërhyrjet në zgjedhje apo pas nyllosjes së disa gazetarëve. Qeveria ruse radhitet mes përhapësve më të mëdhenj të lajmeve të rreme, në përpjekje për të influencuar zhvillimet në vendet të tjera, si dhe për të ruajtur kontrolin brenda Rusisë.